Më lejo të hyj në heshtjen tënde për një çast. Shikoj se si rreh zemra jote, jo për t'u trembur, po për t'u lidhur me të. Sepse brenda çdo frymëmarrje që merr, ka një pikë për t'u nisur. Të gjitha plagët që nuk i pamë, ato që na mbetën në lëkurë, janë një rikthim i shpirtit tonë. Nëse nuk dhemb, si do ta kuptojmë që jemi gjallë? Nëse nuk dimë si kemi rënë, atëherë si do mund të ngrihemi? Unë kam njohur errësira që më kanë trembur, por kam njohur dritë që e kam dashur. Më lejo të të jap diçka që është e lehtë të thuhet. Ti je e vlefshme, jo për atë që bën, por për atë që je. Kur lëndohen fjalët, mos harro. Adhuro shpirtin që ndodhet pranë tyre. Kur të harrosh veten, kthehu tek momentin kur dashuria filloi. Te zëri i një fëmije, te natyra që pëshpërit, tek zemra që vazhdon. Bëhu e butë me vetveten, prano ndonjëherë që loti rrëshqet, por s'ka turp në atë rrëshqitje. Çdo lot, çdo nokëzë, është një rrugë drejt kuptimit. Pra në këtë udhëtim të pafund, le të jemi të gjithë bashkë udhëtarë, edhe kur rruga është e vështirë. Le ta ndajmë heshtjen dhe zërin. Ta lëmë dritën të depërtojë në vende që menduam se ishin të errëta, sepse në fund nuk kujtojmë vetëm ditët e zgjellta. Kemi përshtypjen që na binden, që na preken, që na çojnë përtej. Dhe ajo përtej është ajo që na bën njerëz.